Mirëmbrëma të gjithëve. Për mua sot është një privileg i veçantë që përballë jush me shiritin e kryebashkiakut, me një prezencë të rëndësishme personalitetesh, të jemi në ditën e përfundimit të projektit më të madh të realizuar ndonjëherë në këtë vijë bregdetare. Dhe jo vetëm në vijën bregdetare të Shqipërisë, por të gjithë rajonit. Vlora sot dhe në vazhdim ka një fytyrë të re. Një fytyrë të re me këtë projekt kaq të rëndësishëm. Pa kohë më parë, ose më saktë 2 vite më parë, vendosa të largohem nga profesioni im i mjekut për të bërë pjesë e një vizioni të ri dhe një vizioni të madh. Vizioni të ndryshimit të Shqipërisë, të rilindjes që në Vlorë preket më shumë se në çdo vend tjetër. U bëra pjesë e një skuadre që ditë mendoi ndryshe, që ditë ndërtoi ndryshe dhe mbi të gjitha ditë udhëheq ndryshe për ta bërë Shqipërinë më të mirë. Dua të falenderoj me këtë rast kryeministrin Edi Rama, i cili më besoi, më mbështeti dhe dua të them me krenari që në çdo centimetër të këtij projekti të rëndësishëm kam frymëzimin e tij, pata mbështetjen e tij dhe sot një vepër e tillë ka arritur të jetë e prekshme për të gjithë qytetarët e Vlorës dhe të gjithë Shqipërisë. Dua të falenderoj zonjën Vllautin, që është sot këtu, por jo për një herë të vetme. Ishte këtu edhe më parë, disa herë gjatë realizimit të këtij projekti. Dua t'i them mirënjohje, faleminderit që na mbështetët në finalizimin e këtij projekti dhe me të gjitha që punuart kaq fort për të pasur një rezultat kaq të dukshëm. Në fund fare dua të falenderoj komisionerin Han, që është këtu për të na konfirmuar të gjithëve se Europa është pranë nesh. Europa qëndron në mbështetje të veprave të mëdha. Yjet e saj ndriçojnë për të bërë më të mirë Shqipërinë tonë. Ajo që desha të kujtoja është që pak vite më parë, kur unë isha student në fakultetin e mjekësisë, ajo që këndonim të gjithë ishte e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Sot vazhdojmë akoma të themi kështu. Vajza ime e vogël që është 6 vjeç nuk e di këtë gjë. Nuk di ç'do të thotë diferencë midis një vendi që qëndron në Europë dhe Europës së Madhe që pret ta bëj pjesë të saj. Unë do doja shumë dhe do dëshiroja shumë që t'ju tregoja të gjithëve që ne shqiptarët duhet të bëjmë pjesë në Europë. Dhe do doja shumë që kur vajza ime të rritet mos të thotë më që unë dua Shqipërinë si gjithë Evropa, po të jetë pjesë integrale e saj, sepse fëmijët e këtij qyteti e meritojnë. Fëmijët e Shqipërisë e meritojnë. Dhe ne do donim shumë që të bëhemi pjesë e saj. Faleminderit të gjithëve që jeni pjesë e këtij eventi kaq të rëndësishëm. Tani unë do doja të ftoj prezantuesin e objekteve të artit që janë paraqitur sot këtu si një konkurs që delegacioni evropian ka përgatitur për të vendosur një objekt artistik në këtë sipërfaqe fantastike. Vetëm këtu janë mbi 20.000 metra katror sipërfaqe gjelbëruar dhe me qindra pemë, që do të zbukurojnë qytetin dhe mbi të gjitha jetën e të ardhmes, jetën e fëmijëve të këtij qyteti. Të lutem. Honorable Commissioner Han, Honorable Ambassador Vllautin, Honorable Prime Minister Rama, nderuar ambasadorja Vllautin, e nderuar kryetari i bashkisë, të nderuar qytetarë të Vlorës. Ky konkurs u bë i mundur nga bashkëpunimi i delegacionit Bashkimit Evropian dhe këtu bashkisë së Vlorës. Kështu që natyrisht kemi bërë këtë gjë me anën e mbështetjes që është dhënë, duke i dhënë artistëve shqiptar mundësinë që të tregojnë aftësitë e tyre.
ka pasur një interes të madh për konkursin nga komuniteti artistëve dhe në emër të të gjithë organizatorëve, dëshiroj të falenderoj të gjithë artistët që janë këtu të pranishëm. Në konkurs kanë marrë pjesë 41 artistë me 59 vepra arti dhe dëshiroj të falenderoj të gjithë antarët e jurisë, Zotin Artan Shabane dhe Zotin Artan Shkreli, por po ashtu edhe falenderime Zotit Mario Marianin, delegacion e Bashkimit Evropian si shefi i sektorit kooperacionit, Iris Engla, Adrian Vaso, falemderit shumë dhe në fakt fituesi është arritur të këfituesi me integritet të plot dhe konsensus, kështu që Komisioni i Vlerësimit ka zgjedhur fituesin në bas të tre elementve, kreativiteti, ilustrimi i të artmës europiane të Shqipëris dhe përputhshmëria e veprës së artit me zonën e Vlorës dhe vijën bregdetare. Komisioni i Vlerësimit ka vlerësuar angazhimin dhe seriozitetin e të gjithë artistëve që kanë shprehur vullnetin e tyre me anën e ideve. Artistët kanë sjellë në fakt një shumëllojshmëri punësh dhe katër punët më të mira që janë përzgjedhur dallojnë për originalitetin dhe për lirinë e shprehjes, të cilat i bëjnë ato të dalin në pah në krahasim me të tjerat. Plus që sjellin dhe një kreativitet dhe qëndrojnë shumë elegante këtu në vijën bregdetare të Vlorës. Dëshiroj që t'ja jap fjalën kryetarit të Bashkisë Vlorë, Zotit Dritan Leli, që të jap çmimin e tretë dy fituese, sepse si uri ne mendojmë që çmimi i tretë duhet të ndahet pasi kanë të njëjtën cilësi arti. Çmimi i dytë është për Mond Rira. I treti, më fal, janë dy çmime të treta. Edmond Rira nuk ka një përfaqësues të okay. Nësa duket, tamam, çmimet janë surprizë. A, është duke ardhur. Për fat je një nga ata që unë njoh, kështu që më vjen mirë që ky çmim është për ju. Çmimi i tretë si fitues për një nga veprat që shpresoj që në të ardhmen të jenë në këtë segment rëndësishëm të qytetit. Gjithashtu çmimi i tretë për një që ndahet në dy artist, Pierin Kolnikaj. Pierin, faleminderit që u bërë pjesë e kësaj e këtij konkursi kaq të rëndësishëm dhe që jeni një nga fituesit. Faleminderit për ju. Për gëzime. Faleminderit. Faleminderit që ishit pjesë. Tani unë do desha të ftoj kryeministrin Edi Rama për fjalën e rastit dhe më vonë do të jenë çmimi i parë dhe i dytë që do të shpërndahen sipas radhës. Faleminderit. Mirëmbrëma të gjithëve, është kënaqësi që sot të jem këtu në Vlorë me një mik të rëndësishëm dhe vërtet dashur të shqiptarëve, komisionerin Han, cili t'i uroj edhe publikisht mirëseardhjen në këtë qytet emblematik për historinë, për njerëzit, por edhe për transformimet e mëdha të viteve të fundit. Po ashtu, mirë se kanë ardhur në qytetin tonë, edhe të gjithë pjesëtarët e ekipit të komisionerit, për të parë një punë të përbashkët, një vepër që do të kishte qenë pa mundur, pa mbështetjen e Komisionit Evropian, dhe që është vetëm pjesa e parë e një zhvillimi të mëtejshëm, pasi lumëmarrja do të shtrihet qoftë në krahun jugor, me një fazë tjetër relativisht të vogël në përmas deri tek tuneli, qoftë në krahun perëndimor, me fazën e dytë të rëndësishme deri në fund të pyllit sodës.
Të dyja këto segmente, ne do t'i nisim me njëherë duke filluar nga viti arshëm, ashtu si kundër do nisim vitin e arshëm edhe bulevardin e ri, që do të sjellë një transformim po kaq të madh përgjatë gjithë trupit të qytetit. Do të vijojmë investimin për qendrën historike të Vlorës, e cila do t'i jap qytetit një mundësi për të shfaqur një pjesë të rëndësishme të identitetit vetë, dhe më tutje me transformimin e gjithë aksit që na çon përmes rallimës në Rikum, me ndërhyrjen që po përgatisim edhe për vijën bregdetare të Rikumit, ndërkohë që së bashku me ministrin e infrastrukturës, i cili u bën falat gjithë, por e kishte pamundur të ishte këtu sot me mua për shkak disa angazhimeve të tjera, ne jemi në diskutim për të finalizuar edhe projektin e rrugës nga Orikumi përmes Llogaras deri poshtë në Imar, për cilën po diskutojmë dy variante. Variantin e transformimit rrugës ekzistuese në një rrugë me standarde të certifikuara nga Bashkimi Evropian, dhe variantin e një aksi pjesërisht të ri me tunelin në Llogara. Por kjo është në diskutim, kështu që mos më kërkoni që sonde ku është tuneli, ju lutem. E dini ju, padurimi i këtij qyteti është historik, se po mos kishte qenë Vlora e paduruar, s'do ishte shpallur pavarësia në 1912. Nga ana tjetër, sigurisht që kjo është vetëm një pjesë e vogël e transformimeve që ka sjellë rilindja urbane në të gjitha qytetet e Shqipërisë, me afro 500 projekte që do të vazhdojnë edhe gjatë ti 4 vjeçari, duke ushtrirë më thellë në zonat periferike dhe në zonat rurale. Por unë nuk dua të zgjatem më shumë, sepse së bashku do kemi kohë plot për të folur për të gjitha këto në muaj dhe vitet në vijim. Ajo që dua të theksoj për para sa të marri fjallën miku i një çmuar, është se tani më Vlora, po jo vetëm Vlora, po të gjitha qytetet ku ne kemi ndërhyrë me këto projekte, janë prova e një fakti kuptim plot. Se rinja urbane është një program që nuk vjen për të zbukuruar në kuptimin si përfaqësor të fjalës, po vjen për të nëzitur ekonomin, për nëzitur turizmin, për nëzitur punësimin, dhe pa tjetër edhe një zhvillim social, duke krijuar hapësirat për bashta për komunitetet që për shumë vite mbetën pa mundësin për të shijuar bashkëtesën mes njerëzve. Dhe nëse dikush do më shumë prova, mjafton që të kaloj me një sytë shpejt çmimet e metrit katror në të gjitha zonat ku është ndërhyrë, nga Tropoja deri në Konispol. Sa vlenin pasurit e njerëzve për para këtyre ndërhyrjeve, dhe sa vlenin pasurit e njerëzve pas këtyre ndërhyrje. Janë pasurit patundshme, vlerët cilve shëritur në mënyrë të ndjeshme dhe do vazhdoj të rritet. Mjafton kaq për të kuptuar se këto investime janë investime që influencojnë drejt për drejt në të ardhmen jo shumë të largët të komuniteteve, të familjeve dhe pa tjetër edhe të fëmijëve tanë. Edhe njëherë, shumë faleminderit komisioner për pranimin tuaj, një urim për zemër për gjithë artistët që janë përgjigjur thirrjes bashkisë për të marrë pjesë në konkursin për artin në Lungomare, dhe pavarësisht çmimeve, unë jam i bindur që
në fund fare, çdo ide, çdo projekt ka vlerën e vet dhe siç ka treguar edhe historia, ka raste që ato vepra që marrin çmime nuk shënohen më në kujtesë të njerëzve, ato që s'marrin çmime gjen vend kujtesë të njerëzve. Kështu që kush do marrë çmim, ta ketë të parasysh, kush nuk do marrë çmim, mos ta harojë këtë. Shumë faleminderit. I nderuar komisioner Han, fjala është për ju. Faleminderit edhe një herë që jeni sot në Vlorë, faleminderit që mbështesni vendin tim dhe mbi të gjitha faleminderit që nëpërmjet delegacionit evropian keni financuar një projekt kaq të rëndësishëm për qytetin e Vlorës. Për ju. Good evening to everybody. Mirëmbrëma të gjithëve. Në fakt, sapo mendoja që përpara një jave e gjysmë po shkoja në Tallinn, në kryeqytetin e Estonisë, dhe po arrinim dhe kishte filluar një borë e rëndë, ndërsa sonte un kam kënaqësi që të jem këtu përpara jush thjesht me xhaketë dhe të shijoj bashkë me ju këtë bregdet kaq të bukur dhe këtë peizazh kaq të bukur. Dhe vërtet dëshiroj t'ju uroj të gjithëve ju, të gjithë qytetarët e Vlorës për këtë arritje kaq të madhe. Unë jam shumë krenar edhe në emër të ekipit tim që jam këtu me ju sot që të ndaj me ju pikrisht të arritja që të kuptojmë se cili është ndikimi që japim ne qytetarëve për të përdorur këtë pjesë të bregdetit dita ditës. Dhe kur kemi ardhur sot, kishte ende persona jashtë dhe ka ende persona, ka fëmijë, adoleshent, miq të cilët po përdorin jo vetëm fushën e sportit, por edhe rërën duke luajtur. Kjo është vërtet fantastike. Unë tani u bëra komisioner për rreth 8 vite dhe kam parë shumë projekte të panumërta nëpër Europë, të cilat ose janë financuar ose janë bashkëfinancuar nga Bashkimi Evropian, po më besoni kur them që nuk kam parë shumë projekte të kësaj vlere, të këtij ndikimi të madh në me kaq shumë pasoja të mira dhe në interes kaq të madh të qytetarëve. Por po ashtu edhe që të jetë, të themi, një kartë vizit për të gjithë qytetin tuaj dhe për Shqipërinë, që njerëzit të vinë këtu dhe të shijojnë këtë pjesë kaq të bukur të Evropës. Dhe kjo është arsye sepse ne vendosëm për para rreth 2 vjetësh që të investojmë së bashku rreth 15 milion euro në mënyrë që të bashkëfinancojmë rehabilitimin dhe restaurimin e qyteteve këtu në Shqipëri. Dhe përveç kësaj iniciative këtu dhe këtij projekti në Vlorë, ne kemi dhënë mbështetje edhe për Beratin, Fierin, Shkodrën, Korçën për të rehabilituar të paktën disa pjesë të këtyre qyteteve në mënyrë që të përmirësohej trashëgimia kulturore dhe të jepnim një kontribut për të ndryshuar imazhin e vendit e këtij vendi në Europë, sepse edhe këtë nuk duhet ta harrojmë. Pra, në rast se ju e prezantoni veten ashtu siç po bëni sot me lungomarën, atëherë kjo është vërtet gjë fantastike. Është një ftesë mrekullueshme që të vinë shumë europian dhe ta shijojnë Shqipërinë. Dhe në rast sa ata vinë dhe kënaqen në Shqipëri dhe shikojnë se ç'është arritur në Shqipëri, atëherë unë mendoj që ky është kontributi më i mirë i mund shumë dhe mbështetja më e madhe që mund t'i jepet të tjerëve, por edhe për të justifikuar të ardhmen tuaj për BE. Dhe jam shumë i sigurt që nëse ju mund të jeni me rezultate edhe për projekte të tilla të këtij lloji në të ardhmen, kjo ka për të qenë një gjë shumë e madhe që Shqipëria sa më shpejt që të jetë e mundur të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Gjithsesi, sot ne duhet të gëzojmë faktin që punimet janë mbaruar tashmë, të paktën për fazën e parë, dhe që po t'jetë e nevojshme, ne do të mbështesim edhe fazat të mëtejshme. Dhe kjo është një gjë e cila
është patjetër jo vetëm në interesin tuaj, pasi shërben interesave të qytetarëve shqiptar, por tregon edhe angazhimin e fortë të Bashkimit Evropian për të ardhmen evropiane të Shqipërisë e në fund më lejoni që të falënderoj të gjithë ata artistë që kanë marrë pjesë në këtë konkurs dhe po i thosha në fakt kryetarit të bashkisë që ndoshta do të ketë mundësi që në fakt ti vendosim të gjitha këto punime të këtyre artistëve, pra jo vetëm ato që kanë fituar, por të gjitha gjatë gjithë kësaj rruge duke i quajtur atë ndoshta bulevardi i artit. Megjithatë, kemi pasur një konkurs që është zhvilluar, kemi pasur jurin e cila ka vendosur tashmë se cilët janë fituesit. Kemi natyrisht edhe çmimin e dytë dhe çmimin e parë dhe unë dëshiroj të falenderoj fituesin e çmimit të parë dhe ndoshta do të mund të shpjegohet sepse ka vendosur juria që t'ia jepte çmimin e parë këtij propozimi, megjithatë, faleminderit edhe një herë të gjithëve dhe urime të gjithë atyre që kanë marrë pjesë në këtë konkurs dhe ju uroj të gjithëve më të mirën e mundshme dhe shpresoj që të shihemi sërish gjatë dy viteve në vijim. Jam i sigurt që unë do të kthehem madje ndoshta në të ardhmen edhe thjesht si turist për të shijuar këtë pjesë kaq të rëndësishme, këtë peizazh kaq fantastik dhe këtë pjesë kaq të bukur të detit Adriatik. Faleminderit. For the second prize, ose për çmimin e dytë, I have to invite Mrs. Lauti. Atëherë, çmimi i dytë i jepet Jon Krajas. Zoti Kraja? Atëherë për të shpjeguar përfaqësuesi jurist për të shpjeguar çmimin e parë. Please. I think do të ishte madje gjë më e mirë që vetë artisti të bënte prezantimin. Ta kishim dhe atë këtu. Pra, le të ftojmë edhe komisionerin Han që t'japi çmimin e parë dhe pastaj ndoshta vet artisti do të bëj fjalimin. Faleminderit shumë. Më duket vetja sikur jam në ceremoninë e çmimeve Oscar. Atëherë fituesi është Gentian Tabaku. Urime. Për këtë diçka, thuaj diçka për projektin tënd në Shqip. Me mbrëmje të gjithëve, përshëndetje tash. Nder për mua që të jem pjesë e këtij projekti kaq të madh të lungëmarrës. Sigurisht që kam emocione, jam thënë me gjithë personalitetet që kam këtu përpara. Tash i bëhet im është aty pranë që besoj që i përcjell më saktë gjithë ato kërkesa që ka pas gjithë ky konkurs. Janë portat të cilat i kam aty. Edhe janë ato që hapen drejt përëndimit për gjithë shka, edhe në shpendat ato që shprejhë një loj lirizmi për ikën dhe ardhen e shtektimit. Falënderit. Edhe unë si kryetari i Bashkisë Vlorës të falenderoj, zakonisht artistët për punët e tyre kanë më të vështirë për të folur, se sa juria që kështë zgjedhur vepër më bërë një shpjegim kaq fantastik sa që shpjegimi artistit më duket tërësisht modest. Megjithatë unë ju uroj, më vjen mirë që ju do jeni një qytetar i ri i Vlorës me vepër më të bukur të vendosur në projektin më të rëndësishëm të këtij qyteti. Suksese. Kjo ceremoni modeste, organizuar me rastin e këtij eventi kaq të rëndësishëm, do të vazhdoj me një koncert shumë të shkurtër të asaj që na karakterizon shumë të gjithëve, polifonin, atë që është vlerë e këtyre trevave dhe që sot në një kohë të shkurtër për arsye të agjendës shumë të ngjeshur, do të jetë përpara jush ta shijojmë së bashku. Faleminderit që ishit sot në këtë mbrëmje të mrekullueshme.
di që në shtigje ku shkoje. Në zi që për gjigje kërkoje. Në di që në shtigje ku shkoje. Moj bukurije, bila përrije, hije nën hije, veje dhe vije. Mjat blete, zëjete paderte, me naze pregoje lezete. Mjat blete, zëjete paderte, moj bukurije, bila përrije, hije nën hije, veje dhe vije. Mutrete, më mbete në male, mu që pëve e dhe në stane. Mutrete, më mbete në male, moj bukurije, vila përije, hije nën hije, veje dhe vije. Vjen ora të mora lastare, të mora bekare, beqare. Vjen ora të mora lastare, moj bukurije, bila përije, hije në pije, veje dhe vije. Kush është lule bin la e ti, që ta lë bëta se ta. Simon,
ku e shkove djallorin e smajl që mali me derte. Ku e shkove djallorin e smajl që mali me derte Nosta ambulla në janin edhe diplo matë në parlamente. Nosta ambulla në janin edhe diplo matë në parlamente. Në parlament pse I le perandorin dhe gjithë ato sallatanet pse I le perandorin dhe gjithë ato sallatanet dhe Unë I lashë dhe bëra mirë Se jeshë plagosur për vdekje Unë I lashë dhe bëra mirë Se jeshë plagosur për vdekje Se jeshë Gosur për dek Timo Ure profitin edhe Shtipë Risë simbolin bete Timo Ure profitin Në shtipë Risë simbolin bete Shtipë Ju faleminderit.